Tirana bëhet epicentra e investimeve në Ballkan. Në Pallatin e Kongreseve me 13 tetor, kryeministri Edi Rama do të çelë punimet e forumit të parë të investimeve BE Ballkani Perëndimor. Një moment të veçantë në këtë ngjarje do të ketë edhe presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila do të mbajë një fjalim për strategjitë e BE-s dhe investimet në zhvillimin ekonomik të rajonit. Në forum do të marrë pjesë gjithashtu diella ministria virtuale për inteligjencën artificiale, që do të prezantojë projektet inovative dhe mundësitë e zhvillimit digjital në Ballkan. Pas fjalës së saj, pritet nënshkrimi i disa marrëveshjeve ekonomike të karakterit bilateral dhe rajonal që synojnë të forcojnë bashkëpunimin midis Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Punimet dy ditore do të ndahen në panele tematike, ku përfaqësuesit e bizneseve dhe ekspertë e ekonomisë do të diskutojnë mundësinë e investimeve në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Fokus të veçantë do të kenë sektorët e energjisë, digitalizimit, bioekonomisë, prodhimit dhe lëndëve të para, si dhe shërbime turistike dhe hoteleria. Ky forum vjen në një kohë kur Bashkimi Evropian kërkon të rigjallërojë ekonominë dhe të ruajë konkurrueshmërinë globale, duke parë në Ballkan një mundësi të re për investime strategjike. Organizatorët presin që ngjarja të shërbejë si një platformë për të tërhequr investimet e huaja direkte, për të forcuar bashkëpunimin ekonomik dhe për të përshpejtuar integrimin e ekonomive të rajonit në tregun e vetëm evropian. Me këtë nisëm, Tirana synon të shndrohet në një qendër të rëndësishme për dialogun ekonomik dhe investimet rajonale, duke bashkuar politikën dhe bizneset në një vizion të përbashkët për zhvillimin e qëndrueshëm dhe inovativ të Ballkanit Perëndimor.